Dje shoqëria shqiptare, rendi kushtetus, siguria publike, siguria kombëtare, ligji penal, mbi të gjitha, jeta dhe prona e qytetarëve në Tiranë, në Durrës, e deri diku edhe në Elbasan, u sfidua, u kërcënua, deri në kufit e kaosit, që ishte një hap larg, me dhunë dhe plaçkitje. Të mundshme, nga lajmi i rrem, fabrikuar qëllimisht, nga syri piknet, një media online, shembulli i gazetarisë njëanshme, politike, të kapur, e në këtë rast edhe gazetarisë kriminale. Qeveria është vendosur të garantojë me çdo çmim lirinë e medias brenda drejtës kushtetuese të informimit, mbështetur fort në standardet më të mira europiane dhe më gjerë ndërkombëtare. Por kërcënimi serioz i rendit kushtetues, sigurisë publike, sigurisë kombëtare, sigurisë së jetës së pronës së çdo qytetari në këtë vend kërkon të njëjtën vendosmëri për t'u përballur ligjërisht me lajmet e rreme, prodhuar në media, e shpërndar nga një rrjet kriminal që zotron të dhëna personale të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Dhe që dje, shkaktoi panikun më të madh të evidentuar në këtë vend, që mund të kishte pasoja shumë të rënda në radhë parë për jetën e qytetarëve, pronën dhe pasurinë e tyre. Çdo gërm dje, në atë lajm, ishte e qëllimshme dhe jo vetëm kaq, por ishte e rreme. Referimi në Top Channel, median tjetër, referimi në intervistën e një sismologu grek që për fat keq po kërkon të bëhet protagonist me zor, referimi në Orën dhe fuqinë e tërmetit, ishin që të gjitha të rreme. Çdo gërm, në atë lajm, ishte e paligjshme në nxitjen e panikut për lënien e shtëpive, rrezikimin e jetës së njerëzve, në ikje e sipër, po pse jo, rrezikimin e jetës së njerëzve në rrugë, me atë trafik marramendës që ky qytet apo Durrësi nuk e kanë parë kur. Ne jemi të vendosur që autorët e këtij lajmi të rrem dhe zotrusit e këtij rrjeti kriminal të përhapjes së lajmeve të rrema të përballen me ligjin, me fuqi 5.8 të shkallës Richter, me intensitet 8 ballë dhe me tregues nxitimi të agjencive ligjzbatuese të shtetit 0.375G. Të bëjnë ç'të duan, të sajojnë sot alibin e asaj që ndodhi dje. Çdo gjë është e faktuar dhe natyrisht, forca e ligjit do t'i japë fund këtij fenomeni njëherë për gjithmonë. Loja me lajme të rreme në politikë është kthyer në sport, por loja me lajme të rreme që kërcënon jetën dhe sigurinë e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë do marr fund tani. Do marr fund ligjërisht edhe për një arsye tjetër, për t'i dhënë lirinë që meriton qytetarëve të marrin informacionin e vërtetë të bazuar në fakte. Unë njojo, por askush nuk ka ndërmend sot dhe nuk do të ketë ndërmend as nesër. Të falë, lotët e përpëlitjet, të qarat e foshnjeve që dëgjoheshin dje në përshkallët e pallateve, poshtë në oborët e tyre, e pastaj në makinat e prindërve. Nuk ka ndërmend që të falë ankthin dhe frikën e te i skajshme të prindërve me foshnjën duar e me fëmijën prerë e më keq akoma me ata bashkë në makinë, në rrugë, me mijëra makina të tjera. Nuk ka ndërmend fal mundin e stërmundimin e pafund të të moshuarve, veçanërisht atyre që vuajnë smundje kronike, që me zor dje janë çuar nga shtrathi, janë transportuar në përshkallët e apartamenteve në kushte të mërësisht vështira, për t'u ruajtur ashensorëve në kushtet e një paniku ekstrem, e për orë të tëra janë sjellë vërdall në për autostradat e Tiranës, apo Durrësit, apo edhe Elbasanit. Nuk kemi ndërmend t'i falim. Nuk bëjmë kompromis me atë që ka ndodhur dje, dhe natyrisht, kjo nuk kalon sot, kaloi as për 3 ditë. Kush nga këta që mendon se çudia më e madhe zgjat 3 ditë, apo që mendon se do t'i dalë për Zot
cili do politikan, madje edhe ai, që për 30 vite me radhë, ka tentuar ta poshtroj këtë popull, ta sundoj këtë popull, duke ngjallur frikën, terrorin dhe panikun mbi të, ta harrojnë, do të përballen me ligjin deri në fund dhe do të marrin nga ligji atë që meritojnë.